Kthimi e migrantëve në vendlindje ka shtuar radhët në disa prej institucioneve publike në qytetin e Durrësit. Emigrantët përpiqen të shfrytëzojnë pushimet edhe për të kryer procedurat e dokumentacioneve të ndryshme, qofshin ato personale apo dhe të pronave. Për këtë arsye, zyra e regjistrimit të pasurive të paluajtshme është një nga ato institucione që përgjatë muajit gusht ka pritur dhe përcjell me 10 qindra qytetar, duke bërë që radhët e gjata të konstatohen fare lehtë. Kamera televizionit Adrianet ka kryer një vëzhgim në këtë institucion, ku ka konstatuar një interesim shumë të madh të qytetarve, të cilët presin radhë për orë të tëra me qëllim për të kryer procedurat që u nevojiten. Përgjegjësi i zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme, ose siç njihet ndryshe nga qytetarët hipoteka, Jurgen Qyrbja, tregon se përgjatë muajit gusht ka patur një dyndje të qytetarëve në përdyer të institucionit që ai drejton. Sipas tij, radhët e gjata dhe fluksi i qytetarëve shpjegohet me faktin e kthimit të emigrantëve, të cilët po i shfrytëzojnë pushimet për të kryer dokumentet e ndryshme të pronave të tyre. Mësohet se zyra e regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës punon me kapacitet të plot, madje ka shtuar numrin e sporteleve për pritjen e qytetarëve, ku gjithashtu edhe stafi punon me orë të zgjatur, me qëllim që të përshpejtohet puna. Ditët në vijim, pritet që situata të kthehet normalitetit, për shkak se emigrantët do të kthehen në vendet e tyre të punës.